Ebu Bekri sa ishte halife i besimtarve dhe ishte zëvend si pejgamberit në punë administrative të muslimanve, të dashurit e mi, një moment kërkoj ujë me pi, ja afrun i brikin me ujë dhe afrun gotën për me pi, por për çudi në moment filloj me qajtë. Dhe qajtën kejnë ata që ishin ofër ti. Dhe pasin që përfundoj të qajtën e ti, e mërë gotën e pi ti ujë. Mos i kreu gotën me ujë, e pyten shokët e ti, të dashurit e ti, mbështetësit e ti, nuk ka makinatësi se me pas shokët hakikat për hirtë Allahot Azza wa Jall. Nuk ka makinatësi se me qumir për hatër të Zotin Gjelle Gjelalu, se me qumir në njëri tjetërit për hatër të Allahot, se me mbulu njëri tjetërit, se me afal njëri tjetërit, por nuk mund dhe njerëzit me falë, nuk mund me qumir, nëse nuk e boj për hatër të Allahot. Për ne e qenerate ardhë, ja rritë të mblerat lartë të moralit, sepse falin për hirtë Allahot, sepse donin për hirtë Allahot, sepse punonin dhe jetonin shërbim dinit Allahot. Andaj gjithë shka të ta ishte e arreqme. Edhe kështu që a ju dha përgjigje. Unë qajta ta se më kujtu pe i kramberi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Qëfar shumë që ka pos pe i kramberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Ju ka kujtu Resulullahi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Mallin për Omer Ebu Bekrin për Muhammed Mustafa alaihi sallallahu alaihi wasallam. Allah ilim në vazni, kur kojnë anda për pe i kramberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Kur na bjen men për Muhammed Mustafa. Për atë burë të malë që e patë historija njërëzore, që si kur të respektonin personalitetin e ti, valla pilla asë nuk të kishë në krizë ekonomike, valla pilla asë nuk kishë krizë financiare, valla pilla asë nuk kishë krizë politike, që shka të ishte në rrugën më të mirë të mundshme, jo vetëm vendy, për vendet e shtetet e lindja, përëndimi e veriu juhu. Edhe që faket si shumita njerëzve gabimisht tonë, se sikur të ishte mirë, ishim i pas punë të mirë arabë, por pikresht arabë që si nuk e esë rrugës ti, pikresht ata e nuk e përjetu, atë ka e nuk e përjetu mësat, që sikur të ndiqnin veprën e ti, sikur të jetonin jetën si pas porosime për i gamberit ale i selat për selat, nuk do t'ishte kjo tragedi dhe kjo gjakderdje që është duke muatje. Allah ishala i pështër muslimat tja rabbel alemin. Të dashër të mi, të pejgamberi, Ebu Bekri më kujtu pejgamberi alayhi salatu wasalam, kërë një moment, të ishala duke rejt me ta, edhe po për me du, pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dashër Ebu Bekri, po fillar një kalëzu, qysh në këron me, një kalëzu të qka, që në një herë të hira dhe një histori, kemi qenë bashkë vequrë Muhammedi alayhi salatu wasalam. Edhe po për me du, që kur sikur për mënat me largu t'i kohë. Edhe mas një kohë e shumë e shkur, i thash, ja Rasulullah, oj nërguar i Allahot, fa ti po ban me duhur sikur jetu ke për nërgu t'i kohë. Fa da unë vrejta që dukush duke të sulmu, ose është dukush duke të ndu, ose është duke mundu t'i qka me tonë, nuk pashkër konë. Fa, o e bube, pe nga meri sa përbari i sëtim, fa ti nuk shetë qka shaune, dhe nuk vrej qka vrej une. Fa une, këtë moment ta isha duke pëngu të dy njërë, e cilja me erdi në formën e njëri ju, edhe me erdi dhe në tha, pa Muhammed, pasha zotin, dhe ty s'ku mujtë me ndiku, për pasha zotin, nuk u njëri që njën pasteje, që s'ku me mujtë me ndiku të e njëri. Atëherë, Ebu Bekri, tha qaj ta, tha thash vetë me veti, dhe nisa Resulullahit alayhi salatu wasalam nuk ka mujtë me ndiku, se ka qenë pejgamber i mbrojtur prej Allahut, Azza wa Jall, a thubat mas ka ndiku të kone, ajdo, Ebu Bekri, po thubat mas ka ndiku të kone, subhanallah, pëse vlasën të dashur, sepse njeriu, kur dynjaje, kur para, kur interesi, kur në udhë pilla pushteti, kur pozita, kur në udhë pilla pasuria, në udhë pilla, ka mund që dynjaje me kejtë mira që i ka, me ndiku në zemrën e nëzomit, njeri mësë pori që ka për, e haram zotin e dhe, e haram pe
Allahu, që i përkazu muslimanve në Kur'an, qka o dynjaja? Hapën e Kur'anin, Kur'an Zot i ka thënë për dynja. Dynjaja, thët Allahu, thët është juaj. Innama al-hayatu dunya ya'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun. Shëti bjen, ti në rohë besimtar, se dynjaja është lojë. Kure kanë komentu djetonë këta jetë, ka thonë, kënaqësia e dynjas, zotë sa zotë kënaqësia e lojës të mime. Kënaqësia e dynjas, zotë sa zotë kënaqësia e lojës të mime. Qa që po dynja? Pra mrajtë të dashë të mi, dynjaja, kanë thonë djetarë, të shikur se shiju, kur bjen, e në gjallë tokën, edhe bima e habit kujkut se ka morë dhejnë, po pas një kohë nuk bje shi, nuk ujitët bima, aja fillan me u thoa, fillan me u trejtë, që shto është dynjaja? Dynjaja, të dashë të mi, muslimoni edhe qasja besimtarës e dynjas, të të konë shumë konstruktive. Nuk të gjëndë muslimoni për një asni moment, dynjaja me ndiku shpirtin e ti. Muslimoni dynjon të me pasë në dërë, muslimoni dynjon të me pasë në gjërë, muslimoni nuk të gjëndë dynjon me pasë në zemë, sepse për patë në zemë, atëherë të dashë të mi, vend se të jetë rëbë i zëtë, ka më varë rëbë i dynjosë.